fail it. That is the... Ce știu, vama blie bluza, nici pa aia deși. Vă șec ma tiki e të ndash. Ate një mon pak, ti e kim qofën. Për hajt koft. Hajt pak, veç hek ma dhe qëto. Ejo, për shëndetje gjithve, unë jam Gafi. Po më shini që jom vesh, jom bo njeri, se kesh portet me majic, njerës në qyshin, këtej më thëshin, që aja bo dolti, a shkaj, ama këtë gjermanisht të fol. Mirë që unë se disha gjuën, se i kisha kopi, i kisha rej krejt. Edhe tani më së më adhonë më kur vizën. Turistike, sot kënë orë këtu me një vend shumë të madhë, këtu krejt outlet ishin, po sen një sen që po më qutit shumë, është se outlet të na i qesin senet pak ma interesant. Këtu senet këtë pali dhe pi qesin. Ama që kjo ke e mirë. Do më dhënë kjo si bjen që outlet, kjo e re edhe e blejta. Diku, sa ke, 70 me zbritje 20% 56 euro. U shka ka? So e keqe, shumë pëlqej edhe po të shepaguva. E po shkëm dika tjetër. Qërëni këtu mbra pa me, krej dugoja. Shumë njerës këtu, beshini, shumë ka shumë. Sidomos, dje sot që është Black Friday, s'jo normal njerës. Që tash po bojmë men me hitë dizeli. Unë e di që keni qef me hitë Nike me pas e qa ka, ama besomni që ishit gërdit me pasin Nike Shop, shumë se në palidhje katastrofë. Besomni. Tash në dizel po jem këtu, të dizeli po më thëjnë këta dhe 90% me pas zbritje, prap se prap shtrajt janë. Po që ashtu është dizeli? Tash kena orë këtu me një vend tjetër, jom pik, ja ku me blej trenerë katë mira, ja i cko. Kosovë pi blej, ama për dy javë një muj, tri katërë si po lonë, ose po shkurtonë, ose po ngushtonë, ose pi u delë në gjyra. Kompanit që një në Kosovë në drejsh një kualiteti, zë po jam sh**. A jena në Vienë këtu ajo? Për, kufit Vienës. Kufit Vienës. Po, Vera dul, dul Vera. Papiano. Ce? 30 euro. Adidas. Ndjevim pi 60. Adidas, pi 60, 30. Jemi me një vend tjetër, pas një ore gjyse, rrug që kemi bo shopping ton ditën gati. Kur gjoj s'ku mujt me gjithë, një bluzë dhe një duk s'ta Adidasit. Po shumë lire ku gjitha duk s'na Adidasit, për 30 euro e ku marë. Edhe kjo u konë diku 56 euro. Ta që nëmi një restorant, jena të restoranti Panorama në Vienë. Oshë një lartësi mbidetore shumë e naltë, edhe mundëri me po ka ona jeme majtë, që oshë komplet qyteti i Vienës. Hello everybody! Here. And you can test it also, because it's very nice, because it's sweet. Okay. It's pasta bread with meat and salad together. Thank you. Mala mua beti në gjysë mala, s'po dita ka s'kam ju kalëzu, mas pori. Ta është vazhdo. Ka restoranti Panorama në Vienë edhe kena orë me ongër ushqim tradicional këti vendit, Austrijës. E kishin ushqimin shnitzel i pullës koka kjo edhe salata tradicionale me patate. Një patate, dy patate, zdisa patate i kanë qitë këtu. Qa e në qëto? Jahni. Jahni? Baaaii! Që e? Që si kena atë në shpi, qdo dit mi thonë në stemë, bon Jahni, qdo dit. Edhe? Që kjo buka shumë e mire, but me kryp, buka thjesht, më pëlqe edhe kjo shumë. Vesh edhe me dit që tu shaka, limon. Bosmir. Rachel. Ne je gojen kadal. Wow. Perfect. Edhe djathë të Austrijës. Ta që jëmë këtu jashtë, normal këtë pomje duhet më konë ditën këtu me ardhë mjë tregu, po fatë këtësisht është nata edhe ma shumë përshjet grafi këtu në pomje zësa Vienna.
Unden me povesh drita që i ka qyteti, ama ma shumë diçka jo se terë. Kuptohet ajo, po unë pjo spjegoj prap se prap. Edhe restoranti që kem këtu, shumë bukur, panoramo, panorama sopi. Tash, ka përshkojna Ardi? Tash, dorë kena hangar. Tash edhe pak punisimi për në qytet tjetër. Dhe cili qytet? Linz, një 200 km. Kena me shku në Linz, 2 orë diku largë i kena. Edhe dini që përshkojna me taku rushin. Për në apret rushi atje ka neje dhe në tha që ma vonë do shta dhe shkojmë diskotek. Nuk i dijet, po shka do që ka, ka më konë perfekte. Për di që kena me kalu shumë mirë, kështu që po vazhdoj me njerën kerë edhe po ikim. Se shumë ftof. Ekstrem, qërë e njerën, ma hic, minus 5 është ma hic. Shqiptari gjokin e nëzet, ba diova. Qërni Austria këto Allah, me sabak, qërni shka bojnë. Që shpritojnë mërë kuj. Ora është 9 i mëngjesit edhe është shumë herët për mu. Prom kemi ne derin 4 mëngjes. Kena shku në diskoteka, kena shku në për kafiqa. Edhe kena kalu shumë mirë, po fatë kërësisht nuk umbo video kur gjo. Po nuk kemi shku në Linz, po e nga konë në Vienë. Sepse i kena ndryshu planet me shokin e gafit. And sot do me thënë masi që tojmë mëngjes tash në hotel këtu që e kom. Kena me shku në Linz edhe me taku rushin. Tërë unë e përshdrypi poshtë edhe takë shurim po që shu restoranti se halosi më kënë. E kun pas edhe mëngjesin e pagum. Haloj e kom, po djesi më kënë hiq. Me honë kërkur gjo, kun flejt pak ma shumë se më kënë te për i loshë. Edhe më pa më pa përso ishin qdo dit këta është mirë. Edhe ta është përzupin poshtë. Valla, kur këthejna në Prizren, duhet me ljuk pushim verore dimror. Se ku morë në Austri kishe me pushu me shetit, po jom qka për derdhë, jom qpor. Po kujton se tre dit këtu kolaj kolen, maraton. Thot ku duesh erave tjera me orë ka një of, dy of ma shumë se tre dit pak, bani po thash ka me po, thash qikaq mundësia, qikaq po vi. Qërë një farë rendi bukur. Njerës të pojnë mëngjes, si bosa, që unë e kumar të tu. Po presa din se truni shqiptarit s'din këto sene. Hoteli e ka vetë qërbimin, duhet vetë me shku me marë pjatët, me shku që ka po t'hat. Edhe, po tash na qohëm, edhe këshirim që ka mujna me marë. O zotë sa sene, unë e vesh qyre veç vokë. Me bo mi marë dhe ato sene mu më bojnë zararë. Si jo mi mësu në kësi sene, o, qyre ani alo paska, vo. Gjizë me speca. Gjizë me speca, ku ka speca në të parë. Neve Lena, buke kry me speca që do të ditojmë. Për cilin shok më rëmura? Kajtë për veti i humor, veç bona i gara ty me mlion mi marë. Edhe 22 minuta na kanë betur për të atakuar rushin e Rahovecit në Austri. Paramenoni, veç unë e përshkoj për takoj qatë njeri. Rushi alo njerë sërë në thonë gafi po viju në Prizren pritam. Pajtë se kisme të dhe ato e bon. Jom të vëzit mercin, benzin, që një orë e diqka minuta. Somni që është të mathyja. Qatë komfort që shekom BMW edhe qëtu e pasta. Dhe më thonë speshon e parë dalimit madhër se ky edhe Jeep është edhe ma i nalt. Po më do këtë vidja si aeroplan në vëzit. Besoj që kanë më ardhë disa fmi që pëtojnë me më taku. Rushi si qef mi i bon këto takime. Tani, ku kena mu shetit në për Austri, në për Linz, kena mi o tregu. Për që boni shumë like-a për këtë vlog, edhe po shkojmë. Ja pra, shikus të ndëruar, një puthje! Ti ma fale dashurin. Kum dull që kjo muzika t'u fol me juve bre. Sa shumë ju du bre se keni idena. Qëtu po ma qetë edhe veç edhe një minut që une po mri të rushi në firmën e Tina. Që ka që tu diku. Hajde ta shohat Adri Bugarin ku është. Edhe pak drejt e paskam. Okej, okay. Sa mirë qëtu a? Tu be qetë valoj. Adri Bugari. Haha, qeku koka. Qeku koka erda valoj. Tybe menja s'ma ka marrë kur që vjen gafi të vendi ku e ka rushi vendin e punë që. Alo, ku Bobi? Bobi që vranda. Vranda? Ha, që shko vranda. Ha, që po shkoj. Talo që tu? Aaaa, rushi! Gafi!
Mirë se në erdhet. O, mirë se gjeta. Qërë, qërë, qërë. Ku je bose? E mirë shka une. A e mirë? Qo ose? Hinë mënda. Si në shpit vetë. Mas kemi që të pëpoj në një servis. Për regullojmë, a? Për regullojmë, a? Aloni, a keni dolë në prit zë krejt, a? Krejt. O, e të cëna? Qofe. Më ka arru. Veru që e qofe dhe njerë. Më se në erdhe? Më se gjitha. A më në erdhe? Valla, së pun besohet që mujta më orë dirë që tu. Bravo. Edhe ato me kërë blusë erdhe. Si, e mi se ke orë, a mi se gjitha. A në mirë. A në mirë, mira. Në nëzi, tash edhe në Austri, live. Bo, me zore pruna, zdo ke marrë. Une bile po vite ti. Ti halot njerës të agavi po vim Prizren. Kismet, ha? Kismet. Ju e dini që sarë takona me Rushin, Rushin befason me të tëllisht farsene. Qëni për shemëll për mas e kom për shejen, këtë tre. Modelin pas taksis pja di për Rushin a prezentat. Qëfar është? Porsche GT3 është i Adrit, vlovit. I këti kingit. Ama, qka u befasoha mas shumëti. Hajtë mu fshit mja qëllu për 5 sekonda, qfar kjeri mu të mu kanë? 5, 4, jo s'munën me ditë, vesh qele. Vesh pak. Vesh pak qaj. Kuku, ej. Ondra e kaj shqiptarve. E kret maraklive duhet. Kret maraklive, po dhe, po dita. Wow. E pse ngjyra kaltërt, mos me kap mësyshi, ha? Mësyshi u shumë. Ba blok. Qyre, ej. Qyre a felnet e lambës. Kuuu. Virushi duhet me nadhes pak. Rushi Power! E, m'lujte pasha zoti, që kanë mërë këta? Këtu i ka montu këshnicet e Lamborghinit, original cilindrat i ka ky vetëm rapa. Po? Edhe unë i kum dredhu, dhe me thonë i kum qitë ata cilindrat original mrapa. E këta të Lamborghinit ja kum qitë, dhe me thonë këta ja kum qitë për pare, dhe ja kum qitë mrapa. Par mi pas... Frenimin me pas perfekt. Frenimin komplet me pas edhe... Oh, ej, kjo së është normal, a? Erdhërët e dy, dhe me thënë, motorin e ka 3.2, 3200 kubik, 6 cilindra është. Kjo, krejt, është ide, plan është mos me kapë në syshi, që kjo është, s'ka tjetër sen. Mos me kapë në syshi. Une, nuk po di që kam ju thënë, seriosisht e kam. Se di, këto e ka, që sa vjetë e ki? 15 vjet, paramenoni 15 vjet edhe ndoshta nuk jetu e pozita, po? Ja. Yeah. E ka tu e majt këtu edhe për qefi, do me thënë këto e nëzuri veç pse une ku marrë tu edhe me ma tregu. Qere? Original R32. Ospuvin. Akrapovic, ha? Akrapovic e kom fërë. Do thënë është original, apo nuk është asi 50 eurove. Jeq. Original. Kret. Që një mrena? Veç kjo e ka pas valonin nënën e djelt. Amerikan, a? Amerikan, edhe ja ku më këthy valonin dhe me thënë në kratë majtë.
Au kom proces i zorshëm? Jo. Leta. Kur jem arakli... Për rushin, rushin. Kur jem arakli e bon. Po këthejm te Bukuroshja. O, Bukuroshja, Bukurosh. Si që gjelon e emrin? Bukurosha. Bukurosha? Ani Bukurosh, pithojm. O, edhe ky, pithojm ky se masiko ka Bukurosh. Po, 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 po. Këto e kena po dhe në Kosovë. Rovec, ama se kena po së mundësin në Imrana, po, se në Shelu kanë. Karika, e. Në këtë kërë me hyp, me shëtit me këtë kërë, i bjenë si, si mu konë në tokë, në asfalt. Krejt poshtë, o, krejt poshtë. Ju e keni po verës u konë me tabela, i ka pas gëtë të tre tabelat, po tash nuk i ka, për ashtu e se është i shlajmërum, dhe gjatë dimri, do më thonë, nuk ka kuptim me vozit këtë bishë, se... Jo që ky bën diçka, po vjen budolla me një golf dysh këtu, se edhe këtu pat golf dysha. Edhe vesh ta lëpit për mas, bam, shko ankoju tani sigurimit. Shko tani ankoju, sa dush qepi prishet. Për dimër pas kemi tjetër diçka. Tjetër diçka, aaa, e posh. E posh shka pas ka për dimër. Oshtë vetur që dimër bor. Okëll, ngrije. Okej. Ngrije, okull, bor e shkatron. Vetura është... RS6. RS6 performance. RS6 performance. Kjo për dimër që kam u shfrutzu gjatë dimrit. Do më thonë, është performance. Normali thjesht i pas ka ma pak 5, kjo i ka 605. Më brenda nifet që i ka... Tek arrit e ka penën e kaltërt. Çdo performance edhe zonë. A do të thon modelet e performancit i pas kanë penë e kaltërta, që po kep ke si lloj materiali. Edhe volonin, timonin për ndryshe edhe plot pjesë tjera karbon i pas ka. Edhe kjo karbon me të kaltërt ndërve. Kur i bën me dritë, shikoj. Po hajde me dritë ta kshirim. Po që po vret ngjyra kaltërt. Normal falsi. Performanci nuk mundet mi pas këto sen, e? Mundeni me vrejt në për detaje kur i qesim. Tash rush e kena një problem na. Një problem shumë të madhë. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kere, cilit kena mi hyp, kalzom ti mu. Kut, me cilin? Qfar doan? Ja, unë e s'po zgjedi. Për mu jo në krejt perfekt dhe se kom problem. Qyre dhe Mercedesi. Me që ato kena ardhë këtu, është i Armendit. Edhe Armendin e kena sot me veti, njeri që m'ka ftu në Austri, edhe që kena orë diri këtu. Ky shoki Rushit, Nurit, edhe cili ke djaliot? Kyja. Ky bosi, koka shofer i kereve karting, Lamborghinave të vegjel, edhe po merke pjesë në për shumë eventet ndryshme. Edhe tash nuk e di unë e hiq, organizimi është krejt i Nurit. Komplet, për tanë ditën. Unë e zdu me folë kur gjo, vesh ky ku më thot kneja, neja, neja dhe u kry. Gafin. Pelojmë mu befasu edhe vetë, okay. Ku peqojmë, edhe me qka ka mu vozit gafe. Okej, okay, u kry. Shihemi pas pak. Që edhe RS4 shikurim konë për Hard Fest, edhe këto e pas ka këtu. Vesh Nissan i pi mungon, Nissan i me konë për shumë. Shumë fort i një që kjoja. B4 mo, kjo është pëzdi model Limited Edition. Nate pak sa anjo se nisa. Unë edhe Odri, për herë të parë, jom ullim e këto në kërë. Ky nuk e di që vozit iqë, për nurin e di veç, ky po mdojnë pak ma pjadoj ka me dhonë gaz. Në rrës gjosht na jemi, ndërsa nuri, rushi edhe shoki em, Ordi, jon mroba me rrës 4. Si që thash ma heret, nuk e di as vetë se ku përshkojmë, po kudo që kena me shku, bezoj që kena me kalu shumë mirë. Tash nuk e di çka do me bëj ti, a do me pucita çka veç. 3 2 1
Ishtë Allah s'ma bim me në radar se këtu keqë, s'o s'in Kosovë, laqka. Tunelat këtu, pa tash, pas kanë me ushtu, mos po bjen tuneli pi ushtimave të moja. Shqyë, e provojmë, a? Kjo nuk o i prekën, a? Kjo është original komplet, e? Oh, qashtë. Vecën fabrikatës, shtu pëse e është pjefomit. Po dhe, vet e ka. Peshini edhe pse është original, pe ka zonin e vetë, gjuna be me preka. Gjuna. Po më dhimet, vëllë, se jëmë të igralën me familje me këtu dhe përshka kushtimës. Shumë sen i sakt. U ka një fort, a? Dull radori, a? Qire, ku po na fret! Hello! E pas kanë prit një muj ma herët gafin. Ma pas kanë bo dhe taulinën ekstra. E rezervume, po. Balkan. Tu, ko... Tu a që para një muje është rezervume, a? Që një muje, që pa të presim. Tu ko ka vendi një shqiptarit, pe dini që... I rrushet ravecit. A, ravecit, a? A, qaq, u kry. Edhe, ju e dini që në për Evropë gjithë ka janë shqiptarë, gjithë ka janë. Do me thënë... Kofi, pëse s'pullin shkru në kry? Ja, o që s'ka lidhje, që dini diko, që s'ka lidhje. A moj që pa mërë? Ani që ullu ti? Ullu s'ka lidhje. Që porim e kashikë, se s'ka e sa. Ani, okej. Okay. S'ka lidhje, pëse përshku në grafi aty, nuk prish pun hiq. Tash këtu në kanë pru me hongër, se di që ka që baba, ushime tradicionale tona që i kena. Provojnë të këshu me janë si në Kosovë. A thua, ju hekin mollin juve, kur vini mongër këtu? Këtu për e hekin mollin, të këtë për brispa. Kur vini këtu, si mu kënë midis Rahovecet. Rusha ko? Kërrejt. Qishka e rushi, Hamburg, ha? Hamburg. A, la e mojnë me në Hamburgin sa jo më lukoni. Pa të marrë në rrug të shku për një vend, pa të mnallë në rrug u kona gjati. Pa? Pi ati pa të marrë rush, direkt pi e kapne. U konë perfekt rush. Ku jena në Kosova, ku? Që samunat, që bopat, që skavicat, të plus feca! Unë gjitëm i mushëm brit, e mushëm lukëthin edhe... Lukëthin ti jo veç nesë, e? Unë edhe gjipat i musha. Edhe tash përshkojmë dika tjetër me qëtit. Që ke emrin? Erdi. E unë e përshëndes edhe Erdin, shumë që vahot e mira ke. Ane. Perfekt ke. Tash kemi do në YouTube. Sa vaj kam i bo? Sa të doni? Që këtu kena ardhë, jena në lartësin shumë të madhe të linzit. Edhe mrapa meje edhe narës është komplet qyteti i linzit. Edhe po mundeni me po që nuk ko ku me diqka e madhe, po do këtë që është e bukur. Jo që po do këtë, po është e bukur. Ti a e bukur? Edhe nari është e bukur shumë. Për bal me edhe narës, kena një, a mi thonë kish, pithojmë qashtu, është edhe një orë aty. Po është dy ndërtesa të mdhoja, kogjat mdhoja. Edhe këtu e kena nurin martë mendin, po bojnë mua bet, pitojnë hallet. A e s'kullin që nga bojnë? Odri, a po më tregon ku e dite që i kom i du drellzat? E kom shi... Po, që i si drellz... Do me thonë kok nga si drellz që ato... Unë e shkrina mas drellzave. Ku ja që love bash? Pa që s'do më kipa në gjove bash. Ja, ola shumë ku e... Më nisë po presë më ongra. Ti mosht si drellza je. Oooo... Ha ha.
Cu e boss? Qështë? Mirë. E mirë. Që ki emrin? Lear. Lear, da? E këzo. Qësa vjetë i ki? 18. Qësa vjetë në përcjell? Që 6 vjetë. Uuu, që 6 vjetë! E të që ufjellë njerë. Pa, ono që do me thonë, 6 vjetë me më përcjell edhe me më taku mas 6 vjetë. E, king, be. Cilat video të pëlqenjë ma shumë? Vlogat a gaming? Që një, tuj diçka për mu, qka do që ki qep? Kofi është me i fort e bës. Edhe s'ka diçka tjetër, që mjafton që kaq. A keni po në herë kësi gume? O, gume traktorit, a shko, kjo. Une nuk e di sa, a kemi njerëz me raklit motorave në kanal të unë që më këshyrni, veç në qose jeni me rakli motorit, jeni me ditë se qëfar maqine, qëfar objekti, qëfar motori është këto. Kuqezi. Kuqezi, a. A mu aja njena me i mirë. Po aja, aj po, Vespa, a. Vespa i duas. Harley Davidson. Ja, ola, dush me nga prezentu, pak se unë e dy lidhje si kome motora. Kjo është Harley Davidson, virut. Viti 2017, kjo është Harley Davidson i vetëmi, virut që e ka prodhu Porsche-ja, dhe me thonë këtë motorin. S'pas ka kerë që se pas ka prek Porsche-ja. Po, edhe unë e pak ma fanatik. Motori është i Porsche-ja si prodhu, i vetëmi. A më veç modeli, dhe me thonë virut. Virut? Po, më Porsche-ja ka thonë nësë kemi prodhu asë njerë, dhe me thonë motore, po që se prodhujmë, kene me prodhu njëherë edhe ka më kondi qka. Njerë me prek në gisht aty edhe kam u konë ka po. Ja kom bo vetë. Vete e ki punua. Vete e kom punu, i kom qitë dy mërtizirat ajrit. A këta me ajrit? Edhe këtu mërende e kom qitë një kompresor dvugel par shkaku i peshës. Por është dikush ma i rënd, mund është me që motorin ma nërë ose me ullë ma poshtë. Tash një gisht jemi qëtu, po mundët. Hajdev. Tash të narën e fazëm. Qërë, prej një gjishtit, ta është kjo apet ullët, ha? Po, nërë. O, keshi ku së ndëruar, jenë ardhë me një vend tjetër prej shpijës, me një shpi tjetër, të shpija e rushit, edhe mropa me që vëdu me ju të regu, e kemi një vetur legendare shqiptarve që halo përdorët në Kosovë ditëve të sotëshmit, po një lojë ti modeli, ose qysh mi ju thonë mas mirë ti, nuk e kena në Kosovë, po është për momentin të shpija e nurit. Atëherë mropa me e, që jeni është një Golf 2, edhe Golf 2 jo është GTI, fabrikisht, originale, gjdo pjesë, gjdo sen e ka. Dhe më thonë, nuk është i prekum Golf 2 i hiq, është vitit 1985. Gjithashtu e ka ditlindjen të njëjtën kohë me rushin. Që që bëtë edhe njerë ditlindjen? Me dytin, gjashtin, 85-tës, edhe unë e kom ditlindjen, edhe kjerë jam. Edhe Golf 2 i. Tash, paramendoni, krejt është original, që 15 vjet e ka më pronsi nurit, edhe se kime në një 30 vjet me heka. Kur, heq. A, heq kur? Kur. Me një ditlindje me pas, është problem me hek diqka, a? Kërni, me fell në BBS, se mire po, ta? Do më thënë, originale s'ka të ndrumë kur gjo. Vetura është e parkum prej një kohë gjatë, që tash edhe mrena ju tregoj, që edhe për para, po du mi ju tregu maskën, dritat, GTI, gjdo sen. Do më thënë, pëmon, qështu, në kese, në cerat. Kur del në herë për këtu, del me 0-0, a? Gjyra original, plastika si shpeshitni, kret original, këta vijet kuqet, ala original, drita original, sen nuk u prek në këtë kërë. A se ki menen me prek? Kur heq. Maraklija. Marakli, for life. Vetura e vitit 1980? 85-tës i ka veç 0-16-108, 16-108 km. Do me thonë i ka original, a? Mështë ke qkuptohëm në i sen? Jo, jo, original i kom kret, me librat i kom këtu. Me libra kret, a? Në alu veç pahku janë, veç diku i kom lomë, mas i kom qitë janë gepek ose mas janë shpi. Dika janë, po nëjë, se so me rasi kërësore. Me kontrodhimin teknik, gjithë kër e ka bo, gjithë ka dojnë perfekt, a? Kret servisat, kret original është, komplet original. Jo, lëllë të kofte. Nuk janë është përdojnë, së kërgjohë hiqë. Para më në veç 16.000 km i ka bo këj kërë. Unë e mo nërë nuk po di edhe qka. Edhe qa kime më kaldzu mu, s'po di veç kur t'na del nej anije kozmike nej pare dika. Dhoj mo po egzistoj ka nufot. Nga valla duhet edhe uvën mi u tregu qështë qysha. Që qa kanë dit me prodhu vitit 85. GTI, benzin. Benzin.
Sa 5 mund mi pas kjo? Besoj afër 116. Para me nëtë atë 5165 mi pas. Nuk e di sa për juve kuptonin motor, veç kur ta shini nej, kur ta shenej automekanik, këtë motor, këtë maqin, duoni me ditë se qka do me thonë. Po shifet, po shifet që motori asë nuk është i lomë, me pastru, ose me bo matë bukur, ose nëjsen, sen, hiq. Unë e që shikom që 15 vjetë, asë 500 km dhe i tash nuk i kum gra, s'kum pas interes më mi gra, e kum lënë aty veç me rujtë, si zhdo marak liqa për unkirin e vetë që e ka për qef. Bravo. Shikos të ndëruar, atëherë ku marrë me një vend këtu për momentin jom jashtë, edhe po du mi u tregu saktësisht se ku jom edhe ku kemi ardhë, orë diçka për mu interesante, kështu që duoni me shiku ju këtë sen bashkë me mu. Këtu jom me krejt shokët e mi, po gjithashtu ka edhe plot persona tjerë. Tash për momentin, jeni të mpa mu edhe mrapa me e keni një pamje perfekte me plot persona që janë shqiptar nga Kosova. Atëherë mirë mrapa gjithve edhe ju përshëndesi gjithve me te vlogi i Gafit. Tu në Austri jam për momentin të një rjet i cila është shoqat rjeti edhe këtu bëjnë pjesë gjitha bizneset që jonë në Austri, disa biznese në Austri, edhe gjithë këta jonë mrapa me, edhe Austria pa këta nuk mundet me pas frym. Atëherë, prej gjitha këtyne bizneseve që jonë këtu, personin më transishëm e kemi nga Kosova, e cila është Fahrije Hoti nga Krusha. Edhe përshëndesim shumë, edhe... I thëm shumë suksese gjithë dhe personave që janë këtu. Do më thonë gjithë janë shqiptarët sukseshëm që jetojnë në Austri. Atëre na shihemi në pjesë tjera shumë shpejt. Shikus të ndëruar, prej vendit zyrtar u rikthym në vendin ku mundemi me have fun ose për ndryshe me bo qef. Go karta, kartinga me rym, holy. Kësi sene është qef mi, kom qef mi provu se këto senet e na në Kosovë nuk munën marrë dhe shumë vite tjera së nuk e di edhe sa vite po mas një 20 vjetë ndoshta të na i bi këto me rrymë. Edhe kacikat i kena këtu. Alun rol pesha këtu? Jo, nuk lun. E, qashtu. Se më prizren, kur kom dal gara me shok, ka lujt rol pesha dhe kom dal i dyti. Ta këshirim tash akme ujt i pari me dal. A po shkena bankën me vjeda qafuna? Ta është i kanë me thy banka, me kartinga, me rrimë, mos më nani, kërku zhi s'kur ti mrena. Që hajnë tjetër? A ti e këdhe unë e syza ta qesë në këdhe maskën. Tu e qitë maskën e hajnë, gaf hajni. Hajte kafi! A keni XXXX latsh? XXXX latsh? Kusha ki? Kusha ki? Se njini kusha mune? Ma shumë se... Një X ka. Ani dhe, mirë dhe se kom kryte ma përne. Qo se jom ka trupi ma kryte se kom ma. Ma s'pahin. Dare të mare. Të mare. Të mare të shok me një ma. Tak. O, va. Ojde rushi. Syza të ka nevoja. Qo se donë mune shtu për mimi. Jo, ma qfar. Qo se duhet. Jo, perfekt është. Kohoe. Oh, to na jau kry. Ku, qfar sen një. Momentin që e shtypim boostin, e kena turbon. Veç jetis. Ku me mujt mi u gjiru të kretë që të senin, veç po shpresoj që kena mujt mi bo diçka. GoProja të smutëm një marë, po shnash. Ndaj po në tëm, kush t'i gran, i cili numër t'i gran. Okej. Oj, gafi! Kështë unë e kome vizit, e kome incizu. Ulla unë. Hajde! Bye! Qe? Këto jo njësë të shti. Hajde, shnella! Hoppala! Adri?
5 minutes later. Ja, unë u dorzova. Çfarë adrenalina ju për këtu? Sen hiç keni po, ama po, ti shitkon me mu aty poshtë. Ti shitkon me më po mu. Ja, u jom trublua, besoni që u jom gjërësit. Ska shansa une ma shumë me vazhdu. Ju kisha marrë një gjiro me bote poshtë a ne. Me po se qëfar shpejtësie, une s'kom komend. Me vjela, jom trublu. Kuku. Kuku. Njerëz. Gofi u dërzu, Gofi. Gofi. Mas pari u dërzu. Gofi e ka o e kemi prish Gofin. Oshtu morë me vjela, pasha zotin. Pse? Sdi, s'keshi pregatitin për këtë fist modhe. U shosti pari, weee. Qe? Për 1 minutë e 6 sekunde. Jo, i pari jom une, që shtu të shkun kjo pun. Adri u kon i pari në rënd. Qëre? Qa i pari vada Adri kua ka. Ku, u mendova se une bre u gëzova ma herët. Ej, këto ki bo me hile. Kush, jo, na... Ti që ka ndo me hile? Ha? Se kumë garë shpejt. Kush? Edhe ka një rungë mina? Qërma një ftyrën mu, jam zaritav. Kom shku në banjo e kom lo ftyrën, mi kom ullë që aty jom ullë si plak. A më nësë jam su qështu. Që e për mas të bo termine ky, une veç për du sonte vlogin që tu mi u tregu që jena tu shku në Vjenë prap, që ta shena në Linz, pedini, edhe mrapa me i kom brothers Bugari. Edhe i përshëndes shumë sot te kena kalu një dit shumë ekstra, si une si Armendi njejt. Pa rushëm. Edhe besoj që mu ka mu po prap gjithë qysh me ardhë. Edhe herave tjera besoj që ma gatë rrise kësaj rodheve është 3 dit. Pa, si kënë si s'kenë shkun, me një shkun. Jemi shkun, më me 24 orë. Falemderit shumë, falemderit dhe ty Nuri. E din ti, respekt unë e... Zdis, nuk di me përshkru. Shumë fëndirë. Shqem në rrugës kur ikim ka Vjena. Për shëndetje me një mbushjet makines me naft. Për në apret Armendi atje. Për momentin jena të një shtet ku ka njerëz më të poshtrë që në bot. Jena në shtetin spëduas me përmen. Edhe prej këtu kena më këthy për në Prizren. Do më thoni kena bo rrug diku prej orës 7. Tash është ora 1:30. Kena më hongrë më bukë aty në McDonald's. Edhe si shpeshin njena të e mush naft. Se metëm pa naft mo. Edhe na vetë pa buk. Lupi buk. Edhe tash tu disa dinar u bo 78.000 dinar, pa, 80.000, 100.000 far pare pa lidhje ka nej. A kanë me pare pa lidhje, Armend? Tipe, edhe pare, gjyre ne kanë të kjefë. Shtet, ma gjyre. Pa lidhje, pare, ma pa lidhje, njerëz, ma pa lidhje, se këta ta nuk ka. Këta dhe zotimi da shë fqyre, shë dili i shkarë për tjefë. Ska, që, a këta zotis si dënë, se këta ku që ko pa lidhje. Hys, vëdi hava, këto dhe njerëz ka, O, hiq, as një pik zdu me talon, hiq, dhe në fund. Iq. Ama do sene qëtu? Ama do paloma? Ama. E, që ashtu? Qitja. Asni, iq kur qo, kret. Që ashtu, mirët, e. Ta është ja u kena morë kret naftën. Shikus të ndëruar. Me këtë dit, ju uron Gafi edhe Armendi ditën e 28 nëntorit, ditën e flamurit. Urime. Urime, i sholla presim edhe shumë ditët e flamurit tjera. Shtet, të pavarur dhe demokratisht. Kërkushtria. Vizin shtojz, vizin dalbana, du mama. Fil probleme ofte mbek. Isha bale, zale, zale, zi balin. Ket fas ket. Vi fagën ojte es kupe. Se jom shqiptar. Në katëron të podës që mërë. Po s'ko si meri jam, se jom shqiptar. Kudush më bolë shkom. Kjeru. Shqiptar. Ti qaj rusi, nuk asu që jam pasull, se jom shqiptar. Jej du për ti si pëtar për qosh, i pëtjosh Nonën në shtatyt që mba nërvaz Ose pritin, se nuk sta mirë, së m'keni mi Nonën në prej Kosovën shikni 5 hours later
Vila. Kje Vila? Kje Vila? Kje si? Kje Vila? E këzu që ku morda? Rima ju, rima ju. O, sa të paskara molli për mu. Sa të paskara molli për mu.